Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Një super show girl, kush do të jetë konkurrente e radhës në Dancing with the Stars? Tashmë Randan afro një muaj nga startimi i programit të vallëzimit Dancing with the Stars, e deri tani janë bërë të ditur disa prej protagonistëve. Përveç Bora Zemanit në rolin e moderatores, janë zbuluar disa prej konkurrentëve që janë Alban Nimani, Sara Hoxha dhe Isli Islami. Pak minuta më parë u konfirmua dhe emri i katërt, një show girl si Megi Pojani. Nuk ishte se si të mungonte në një program dinamik si ky i vallëzimit. Kujtojmë se dy personazhet e tjerë që po përflitet janë Miria Brahaj dhe Irini Qiriako. Megjithatë nuk janë konfirmuar ende nga burimet e programit.